Bisogna soffiare. Ditlindja e 90-të e kardinalit Ernest Simoni ka sjell edhe pajtimin e Ilir Metës me Tom Doshin. Të gjendur së bashku në Firenze në kremtimin e meshës për ditën e gjithë shenjtorve, ku u celebrua edhe ditëlindja e kardinalit shqiptar, Meta dhe Doshi duket se i lanë më njanë të gjitha përplasjet mes tyre dhe shtrënguan duart. Ata u panë shumë të lirshëm në pranit të dy kardinalve Ernest Simoni dhe Giuseppe Bettori. Ilir Meta dhe Tom Doshi fillimisht ishin bashk në kish, më pas të dy të shoqëruan nga kryetari bashkisë së Firenzes, shëtitën e ndaluan në një bar të qytetit. Më pas, Meta e Doshi shkëmbyen batuta në drekën e shtruar nga dioqeza e Firenzes. E në fund, si për të provuar zyrtarisht se koha e përplasjeve ka marrë fund, të dy politikanët që trazuan jo pak skenën politike në vend, me akuzat forta ndaj njëri tjetrit, u flitej edhe për skenar vrasjesh, biseduan në pranit të kardinalit Ernest Simoni. Doshi i dikur e akuzoi Metën se ai kishte urdhruar dhe paguar eliminimin e tij.